Në gjykimin ton nuk janë zjarë të qëllishme. Atë zjarri merr vetë nga gazrat që grumbullohen pranë vetë grumbullimit plerave. Në qendër të Elbasanit përballë drejtorisë së policisë po përfundon ndërtimi një godine 2 kaçe, e cila sipas një denuncimi të siguruar nga Bold News Pikal i përket Leli Kaja, administratori i shoqërisë publike Eko Elb. Kjo kompani menaxhon landfillin për inceneratorin e Elbasanit dhe është në pronësi të Bashkive të Qarkut, ku Bashkia e Elbasanit është aksioneri kryesor. Sipas burimit, godina po ndërtohet pa leje të posaçëm ndërtimi, megjithse në praktik punimet janë në një natyrë që kërkojnë një gjë të tillë. Në vend të lejes ndërtimore, Kaja është pajisur vetëm me formularin 6, i destinuar për ndërhyrje të vogla si lyrje ose rregullime fasadësh. Por nga vëzhgimi në terren i Bold News Pikal rezulton se ndërhyrjet janë të konsiderueshme dhe godinës i mungon tabela informuese, një detyrim ligjor për të gjitha projektet me leje. Leli Kaja ka qenë më parë drejtues inspektoratit të ndërtimit dhe ujësjellësit në qytet dhe është një nga bashkëpunëtorët më të afërt të kryebashkiaku Gledian Llatja. Emërimi i tij Eko Elb është firmosur pikërisht nga Llatja. Aktualisht kjo kompani dhe drejtuesit e saj janë objekt hetimi nga prokuroria e Elbasanit për dyshime mbi shpërdorim detyre, ndjekje të qëllimshme të mbeturinave dhe punësime fiktive, sidomos gjatë fushatës elektorale. Rasti i ndërtimit të godinës së re ngre dyshime serioze për mungesë kontrolli nga strukturat inspektuese, përfshirë policinë dhe IMT vendore, institucion që dikur drejtohej nga vetë Kaja.